Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në RTK. Ju njohim në vazhdim me informacionet kryesore të ditës. Kosova dhe Serbia duhet të propozojnë modele se si duhet të bëhet asociacioni komunave me shumicë serbe pa prekur sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Kështu deklarua në konferencën e përbashkët emisari i SHBA-s Gabriel Escobar dhe AIBA-s Miroslav Lajçak. Mali ky i fundit potencoi se nuk janë të interesuar të formojnë një republikë serbe në Kosovë. Kjo administrat, por edhe ato të mëhershmet, plotësisht e mbështesin pavarësin e Kosovës dhe integritetin territorial. Dhe për te i kësaj, se si këto dy vende, Kosova dhe Serbia, do të arrin normalizimin e marrëdhënieve, atër kjo besoj që duhet lënë procesit të dialogut. Të fundit, mandati imi është i qartë dhe unë jam këtu për të lehtësuar një marveshje gjithë përfshirëse të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë dhe besoj se kjo çështje do të arrijet dhe është çështje e definicionit të bashkimit evropian që të dy vendet duhet të vendosin se çfarë do të jetë kjo marveshje e gjithë përfshirëse në ndërmjet këtyre dy vendeve. Sa i përket marveshjes Washingtonit, ne besojmë dhe kemi besuar dhe ende besojmë se ato zotime janë shumë të nevojshme për të vazhduar që të zbaton dhe ato zotime duhet të zbaton në mënyrë që të kryojnë një hapsir në procesin e diplomatike dhe ato zotime janë në mbështetje të procesit e dialogut që drejtohet nga Bashkimi Evropian. Është një çështje gjithashtu vazhdimisht e pranishme në diskutimet tona. Me lejon t'ju jap një perspektivë time nësaj për këtë kësaj çështje. Kosova është palë e plotë në procesin e dialogut. Kosova është 50% e procesit të dialogut. Dhe duhet të ketë një dakordim nga pala e Kosovës. Nësaj për ketë krahasimit me Republikën Sërbe, kam thënë edhe më herët se askush nuk dëshiron një Republikë Sërbska në Kosovë. Por ato marveshje që janë arritur duhet të zbatohen. Dhe këtë ua kemi thënë të dy palëve, edhe në Prishtinë, edhe në Beograd. Ne nuk jemi pjesë e dialogut, nuk jemi pjesë e negociatave, por, ashtu si zoti Lajçak tha, ne besojmë se të gjitha marveshjet e paraprake duhet të zbatohen. Ne nuk kemi ardhur këtu me propozime të shkruara, dhe nuk duam të imponojmë diçka, por kërkojmë nga të dy palët që të jenë konstruktive dhe të shohin vizionin e përpara se si duhet të jenë. Ne vazhdojmë të punojmë në brenda kornizës së procesit të dialogut. Qëndrimi është sa i përket krijimit të asociacionit, nuk duhet të ekzistojnë modele të cilat le të themi rrezikojnë funksionimin dhe sovranitetin e Kosovës. Ky asociacion mund të negociohet dhe mund të dakordohet për krijimin e saj. Dhe kjo është çështje e procesit të dialogut dhe nuk është qëndrim i SHBA-s për të imponuar diçka apo për të zgjedhur diçka për të dy palët. Por ne mund të ndihmojmë nëse ekzistojnë modele të ndryshme, ne mund ta bëjmë këtë. Është çështje të dy palëve nga Serbia dhe Kosova për të dakorduar sa i përket çështjes së asociacionit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se Kosova nuk i friksohet zbatimit të marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ai deklaroi se emisarët special të BE-s dhe SHBA-s Miroslav Lajçak dhe Gabriel Escobar nuk kanë diskutuar për ndonjë modalitet se si do të bëhet asociacioni. Këto komente shefi i ekzekutivit i bëri pas vizitës në Agjencinë e Shërbimeve të Navigacionit Ajror. Kosova nuk friksohet, por Kosova me qeverinë përgjithshme është e kujdesshme. Ne ju shërbejmë qytetarëve të Republikës dhe mbrojmë interesat e vendit tonë. Interes i shtetit pavarur të Kosovës, i Republikës sonë demokratike e sovrane, është integriteti territorial, është funksionaliteti shtetëror, është kushtetueshmëria dhe ligjshmëria. Marrëveshja duhet të arrihet, jemi të gatshëm që të punojmë për këtë.
dhe kur bisedojmë, bisedojmë për marrëveshje, nuk bëjmë dialog për dialog, jemi konstruktiv, jemi serioz, dhe njëkohësisht e vëmë theksin tek ajo që po pajtohen gjithnjë më shumë që të gjithë faktorët ndërkombëtar, e që e ka thënë në mënyrë shumë të qartë presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, Joe Biden, që marrëveshja për normalizimin e plot ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet ta ketë në qendër njohjen reciproke. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar dhe emisari BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, gjatë vizitës treditore në Kosovë përquan mesazh të qartë se sovraniteti dhe integriteti territorial i Kosovës janë të pasenueshëm dhe kërkuan që Kosova dhe Serbia të rikthehen në tryezën e negociatave në Bruksel. Por të folur rreth vizitës e emisareve në studio, kemi të ftuar analistin politik Afrim Hoti. Përshëndetje profesor dhe mirë se ardhët në studio. Përshëndetje, faleminderit. E shohim se është kryer takimi në mes të dërguarit të BE-s dhe atit të Shteteve të Bashkuara me kryeministrin Kurti dhe dëgjuam se çfarë kanë deklaruar, si ishin ju më tek të çështje. Po parimisht vetë vizita e dy autoriteteve që prapa vete kanë dy subjekte që janë përcaktuese në politikën ndërkombëtare sot, mendoj që shënojnë sukses në vete, e aq më parë kur të dy përfaqësuesit praktikisht përfaqësojnë dy vende të cilat janë partnerë dhe llogaritet si partnere strategjike për Republikën e Kosovës, dhe se vizita e tyre në të njëjtën kohë, në të njëjtën ditë, parimisht më shumë se sa vizit para se pozicion të unifikuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, për ta ridinamizuar ose për ta dinamizuar një proces i cili fatkeqësisht kohët e fundit ka shënuar ngjecje. Sidoqoftë jetë nga ajo që pam ose deklarimet e këtyre dy përfaqësuesve, shihet që ende ka një lloj paqartësie, të paktën këtu po flas për Bashkimin Evropian sa i përket pozicionit të Kosovës, por për të paqartësisë mendoj se ekziston një vullnet i qartë, tashmë i shprehur qartë. Ku shihni këtë lloj paqartësie, dallimin në mes të emisarit të Shteteve të Bashkuara dhe të BE-s? Po mendoj që paqartësia konsiston në faktin që nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës flasin me zë të qartë dhe zëshëm për njohin e ndërsjellë si substancë ose si epilog gjithë këtij procesi, Bashkimi Evropian praktikisht vazhdon avazin e vjetër duke përfaqësuar një lloj politike të ambiguitetit, praktikisht kjo ka qenë çësia e BE-s tash e sa kohë, për ta lënë pak sa të mjegulluar gjithë procesin dhe për ta lënë në formë të tillë që mund të lexohet ndryshe nga të dyja palët. Sidoqoftë jetë, mendoj që mesazhet e zotit Lajçak sa radhe kanë qenë pak më të avancuara se sa radhave të tjera, dhe këto mendoj që bëhen sa për të shërbyer sistemi për të dyja palët, në radhë parë për Prishtinën dhe për Beogradin, për të dyja palët që ti qasën sa më seriozisht procesit të dialogimit, sepse të paktën është përshtypja ime se nëse ka vullnet serioz, mendoj që janë të gjitha parakushtet, ekzistojnë të gjitha parakushtet që sa më shpejt që të jetë mundur të jepet të epilog kësaj problematike. Dhe sa më shpejt, kur të filloj dialogu në mes të Kosovës dhe Serbisë dhe në kohën kur të filloj dialogu, a mendoni se do të fillojnë diskutimet për krimin asociacionit apo do të vazhdohet me atë që ka thënë kryeministri se nuk do të ketë një asociacion të komunave serbe? Unë mendoj se këto janë dy çështje të ndara. E para, çështja e rifillimit të dialogut është obligim dhe të paktën deklarativisht nga të dyja palët është pozicion krejtësisht i qartë se ai do të ndodhë, sepse si Kosova dhe Serbia në të njëjtën kohë nuk mund të dalin kundër procesit të dialogimit, ndërkohë që ne mund të flasim për formate të ndryshme, domethënë ideja është që a do të mbështetet ideja e një vazhdimit të dialogu si që ka qenë deri më tash, pra e organizimit të takimeve, qofshin ato nivele teknike, politike, ose në nivelin më të lartë të mundshëm, nivelin kryeministit dhe i presidentit të Serbisë, apo eventualisht të gjendet do një format tjetër, i cili po ashtu është zënë në gojë, këtu flitet për mundësin e organizimit të një samiti në presidentin franceze, pra presidenti francez Macron, si duket jep idenë që në Paris, para përfundimit të presidencës nga Franca, të organizohet një summit me shpresën që të gjendet një ujdi në mes të palëve.
Çështja e asociacionit është çështje e ndarë, sepse këtu flasim pra për një marrëveshje e cila shënon njërin nga marrëveshjet që deri më tani palët kanë arritur, dhe që sipas teorisë së drejtës ndërkombëtare, po edhe parimisht të gjitha marrëveshjet obligohen, pra ashtu sa janë nënshkruar në mënyrë të vullnetshme dhe të pandikuar nga faktorë të jashtëm obligojnë shtetet që të njëjtë aty ti zbatojnë. Ta që është çështje e autoriteteve në Prishtinë se si gjejnë modalitetin, në përshtypja ime të paktën nga ajo që shihet dhe dëgjohet, është që nuk flitet për faktin që a do të themelohet, por flitet për faktin se si do të themelohet një asociacion, sepse për më shumë se kaq kjo është një obligim juridik dhe politik ndërkombëtar i Kosovës. Është thënë se Kosova dhe Serbia duhet të propozojnë modele se si të krijohet asociacioni pa e prekur sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Si e shenit që mund të kryet një gjithë të bëhet një gjithë tjetë? Parimisht nëse merret dhe vlerësohet në mënyrë të detajuar se të kujdesshme, edhe marrëveshja e prillit të 2013-s, edhe marrëveshja e 25 gushtit të 2015-s, po flas për pjesën që i dedikohet asociacionit, nuk flasin për një marrëveshje të vetë ekzekutueshme. Pra, nuk flasin për mënyrën se si do të themelohet ky asociacion, por flasin për frymën e një organizimi që do t'i bënte bashkë komunat me shumicë serbe, ndërkohë që fryma e këtij organizimi do duhet të konstituohet përmes një akti formal juridik që në rastin konkret do të jetë sigurisht një statut. Tashi se si do duhej të duket, mendoj që është çështje e përcaktimit të palëve. Unë besoj që edhe pala kosovare dhe pala serbe do dalin me propozimet e veta. Sido që të jetë, nga perspektiva ime mendoj që duhet të jenë katër elemente të cilat do duhet ishin përmbajtësorë ose si shtylla të themelimit ose të nxjerrjes së këtij akti. E para është që një asociacion që bashkon komunat serbe në asnjë mënyrë nuk do duhet të paraqiste një formë të ndërmjetme të pushtetit. Pra, përmes kësaj pike do duhet të ruhej struktura dhe funksionaliteti i pushtetit në Kosovë, i ndërtuar mbi bazën e pushtetit lokal dhe pushtetit qendror. E para. E dyta, një asociacion nuk duhet të kishte në asnjë mënyrë kompetenca ekzekutive. Pikërisht këtu desha të ndërlidhem, a do të respektohet kushtetuta në këtë rast që asociacioni mos të ketë në asnjë mënyrë kompetenca? Gjithsesi, unë mendoj se çfarëdo mveshje asociacionit ose këtij mekanizmi me kompetenca ekzekutive do të paraqisë rrezik të drejtpërdrejtë për funksionalitetin e rendit juridik. Po, mendoni se Serbia do të pranojë një gjë? Është çështje e Serbisë. Mendoj se Serbia do të del me variantin e vet sigurisht, por mendoj që të paktën nga Kosova do duhet kjo të ishte vije sepse nëse do të kishim një mekanizm që do të mveshej me kompetenca ekzekutive, atëherë ne do të flasim për një kompromitim të rendit juridik dhe kushtetues të Kosovës, gjë që nuk është në interesin e vendit. Elementi i tretë mendoj se është një klauzolë e cila do duhet të përmbahej të ekzistonte në statutin eventual të asociacionit që do të i jepte ingjerenca kuvendit të Republikës për ta kontrolluar në mënyrë strikte. Përfshi këtu edhe të drejtën e shpërbërjes së asociacionit në ato raste nëse eventualisht të njëjtit do të përpiqeshin për të keqpërdor autorizimet e tyre. Praktika deri tashmë ka treguar që serbët edhe në Kroaci, edhe në Bosnë kanë provuar të bëjnë akrobacione politike me mekanizma të tillë, dhe se një gjë e tillë do duhet të ishte strikt e kontrolluar nga organi përfaqësues i Republikës Kosovës, pra se do të ishte kuvendi, pra kontrolli. Përfshi këtu edhe të drejtën për ta shpërbërë nëse do të kishim përpjekje për ta kompromituar procesin, dhe elementi 4 ose shtylla 4 të statutit do të ishte hyrja në fuqi, që sipas mendimit tim do të duhej një asociacion i tillë do duhej të hynte në fuqi në ditën e njohjes së ndërsjell ose njohjes së Republikës së Kosovës nga Serbia. A mendoni se një gjë e tillë në një të ardhme të afërt apo të largët mund të ndodhë që të ketë një njohje reciproke? Unë mendoj që kjo është çështje e vullnetit të fuqive më të mëdha, nuk besoj që është në dorën e Kosovës, por të paktën nuk është interesi i shteteve të vogla, nuk ka rasti i shtetit Kosovës që të shkojë marrëveshje pas marrëveshje, sepse nëse nuk e kemi të konstruktuar a priori një pozicion ose një hartë, një gjeografi të ecjes përpara, atëherë kam përshtypjen sikur se hymne në ujrat e oqeanit dhe asnjëherë nuk do dim kur do dalim në breg. Mbi këtë bazë mendoj se ne duhet të ecim përpara, duhet të provojmë të
të u ofrojnë ndërkombëtarë, në këtë rast edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë krejtësisht mesazhet e qarta, edhe Bashkimit Evropian që një asociacion i komunave do të nënkupton të një këtë lloj të organizimit, pak të kompetenca të tjera të tjera dhe i njëjti do duhet me hynë fushi vetëm kur njihemi nga Serbia. Pra askosa nuk njihemi, mendoj që do duhet të vazhdojnë të ky nivel i komunikimit, sepse dialogu para së gjitha në kupton pajtushmëri të dyanshme. Nuk ka logik që të ecim ne tutje, sepse nga një kërkes do dalim kërkesën tjetër dhe kjo është definitivisht një lumi pa mbarim. Zoti Hoti, kur flasim për dialogun, a mendoni se brenda këtij viti ndoshta do të ketë një përmbyllje apo do të ketë një marrëveshje sa i përket dialogut? Po tashi askush nuk mund të jep data dhe çfarë do datë do të tingëllon të spekulative. Sidoqoftë më lejoni parafërsisht të parafrohen qendrimet deri diku. Objektivisht mendoj që një gjë e tillë është e mundur dhe ajo për arsye si vijim. Elitat udhëhecse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Bashkimin Evropian pas zgjedhjeve të fundit, një pushtet shumë i fuqishëm i Zotit Vučić në Serbi dhe një pushtet po ashtu i konsoliduar dhe i fuqishëm i Zotit Kurti në Kosovë, paraqesin argumente dhe garanca shumë të fuqishëm ose bazament shumë të fuqishëm mbi të cilin do të mund të mbështetet dhe një zgjidhje e problemit ose një epilog i kësaj çështje. E tash, sa do të kemi vërtet këtë epilog, unë fund e krye mendoj se do të jetë çështje para së gjithash e vullnetit të palëve, po të jetë në kohë dhe gatishmëri e fuqive të mëdha për ta shtyë dhe për t'i dhënë rrugë zgjidhjes. Zoti Hoti, si pas mesajëve të cilat i dëgjuam nga Lajçak dhe Skobara, me ndonëni se ka mundësi që të ketë së shpejti një takim Kurti i Vučić? Mendoj që po, bile të paktën nga informacionit që kam një takim i tillë tash ka kohë që është duke u përgatitur. Sidoqoftë vetë vizita këtyre dy autoriteteve shpreh ose reflekton për kushtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Evropës, porse ideja kësaj radhe është që të ecet me diçka konkrete, në mënyrë që të mos ndiqet avazi ose zhargoni deri tashëm që të kemi takime vetëm sa për të fotografuar, takime kryesisht protokolare, por kur takojmë krerët e shtetit, atëherë të paktën të kemi mundësi që diçka të nënshkruhet, të bijmë në ujdi për një çështje ose për disa çështje të caktuara, e që me shpresën që pas këtij takimi që orientimisht llogaritet diku ka fundi i prillit, si pas të gjitha gjasave, në fund të qershorit, në rastin më të mirë të kishim një summit të organizuar nga prezidenti francez për ta shënuar përmbylljen përfundimtare të procesit. Duket se roli i Shteteve të Bashkuara është mjaft i theksuar sa i përket dialogut të çështës asociacionit. Si e shihni ju përfshirjen e Shteteve të Bashkuara në lidhje me asociacionin dhe dialogun? Kruciale, mendoj që roli i SHBA-s është fundamental dhe kjo është për dy çështje. Mendoj se ka ditë më të qarta, ndoshta se... Gjithsesi që mendoj që është shumë afavërshme për palën kosovare, por janë dy arsye të cilët i japin kredibilitet shumë të madhë procesit. E para, është besueshmëria në radhë të parë nga pala kosovare, sepse si dihet dhe duhet ta themi botërisht edhe me zë, unë dhe politikanët, madje edhe qytetarët e thjeshtë, BE në disa pika tashmë i ka hyrë në hak Republikës Kosovës, dhe në këtë drejtim, si duket, është kogja i zbehur pozicioni ose dioptria kosovare për BE, dhe nëse një BE nuk do të ishte në gjendje që të jep liberalizimin e vizave për kosovarët, atëherë është pak e besueshme që një BE do të ketë fuqinë për t'i dhënë epilog, për t'i ulur të dyja palët dhe për ta gjetë një zgjidhje përfundimtare e para, dhe e dyta duke pas parasysh dekonstruktivitetin ose paqëndrueshmërinë e Republikës së Serbisë, edhe pas arritjes së marrëveshjes përfundimtare, është shumë e nevojshme që të kemi një palë që do të shërbejë garancë zbatimit të kësaj marrëveshje. Ne dim që BE-ja asë në kaluarën, asë në rastin e Bosës nuk ka pasur këtë kapacitet, të njëjtën e kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe janë edhe sot, pra si argumenti dytë, SHBA-ja do të shërbejë si garancë
e zbatimit të kësaj marrëveshje në të ardhmen. Zoti Joti, pas Prishtinës, emisarët do t'a vizitojnë edhe Beogradin. A mendoni se edhe atje mesazhet e tyre do të jenë të qarta si kurse ishin në Kosovë, sidomos ai përkes zbatimit të marrëveshjeve dhe asociacionit apo edhe dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë? Të jem i qartë. Mesazhet e dy përfaqësuesve vizitor janë mesazhet e së drejtës ndërkombëtare. Unë nuk pres dhe nuk do të ketë mesazhe të ndryshme. Sepse ato që tha Zoti Lajsa, që tha paradodit përmes një interviste, thotë që të gjitha marrëveshjet duhet të zbatohen, kjo është mesazh fundamental që ne u trajtojmë në të drejtën ndërkombëtare, pra çfarëdo ujdije që mbrihet mes shteteve duhet të niset nga një obligim që i njëjti duhet të zbatohet, sepse përndryshe nuk ka logjik pse duhet të ecet matutje me marrëveshje. Edhe në kuadrë të këtyre marrëveshjeve normalisht do të ecet edhe matutje edhe në marrëveshje specifike, këtu kam fjalën për asociacionin, ato që nuk do ta dëgjojmë nga zoti Lajçak dhe Escobar, nga përfaqësuesi amerikan, është fakti që ata nuk do të propozojnë parimisht zgjidhje, sepse mesazhet ishin krejtësisht të qarta, asociacioni duhet të themelohet, sepse themelimin e tyre keni premtuar dhe keni marrë obligim ju vetë, ndërkohë se ne po presim tash se çfarë aranxhmani, çfarë marrëveshje për këtë asociacion do të na ofroni. E thash edhe në fillim fjalës sime, unë besoj që serbët tashmë sigurisht do të prezantojnë edhe modele se si do duhet të dukej ky asociacion. Pala kosovare si duket po humb kohë sepse deri vonë duke hiezuar ose duke minimizuar, madje edhe duke i dalur kundër kësaj marrëveshje, kemi ushqyer shpresën tonë që është asociacioni nuk do të përmendet, jo, asociacioni është marrëveshje dhe njëjta, ose duhet të ecet matutje, të themelohet, ose duhet të vëhet në tryezë për të rinegocu, nëse ne kemi aftësinë të bindim edhe palën ndërkombëtare që në formimin e asociacionit të tillë nuk është interesin e serbëve në Kosovë, po dhe dëmton rendin juridik në Kosovë, pra duhet të ecet matutje. Ajo që nuk duhet të ndodhë dhe nuk do të ndodhë, është situata që ka qenë deri më tani, duke mbajtur të hiezuar dhe nën tavolinë. Dhe një pyetje për fund, zoti Hoti, është potencuar që as Shtetet e Bashkuara dhe as BE-ja nuk janë të interesuar që të formojnë një Republikë Serbe të Kosovës. Si mendoni se do të reflektoj kjo në Serbisa i përket kësaj çështje? Është e dhëmshme, sikundër që është e dhëmshme edhe deklarata amerikane dhe qëndrimi amerikan që bërthama ose brumi përfundimtar i dialogut është njohje reciproke. Dhe a do ta marrë seriozisht këtë mesazh Serbia? Unë besoj që po, sepse ata janë specialistë për t'i lexuar mesazhin të diplomatëve të huaj. Mendoj që janë deklarata definitivisht inkurajuese që heqin çfarëdo dileme, por të njëjtën kohë nuk na shkarkojnë neve nga obligimi për të ecur matutje. Mbi bazën e kësaj pyetje unë veç formulova njërën nga pikat që të paktën mendoj që do duhet ishin pjesë e statutit, që Kuvendi i Kosovës duhet të kishte në dorën e vetë evitimin e çfarëdo përpjekje për themelu kuazi mekanizma, ose të ashtu quhet Republika Serbe, ose çfarëdo tendence që do shënon të një lloj përpjekje për të kompromituar procesin e formimit të asociacionit. Zoti Hoti, ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Faleminderit shumë edhe juve. Kryetari i bordit të RTK-s Besnik Boletini gjatë raportimit në Komisionin për Buxhet, Punë dhe Transferet theksoi se për shkak të shkurtimit të buxhetit për transmetuesin publik në vlerë mbi 2 milion euro, nuk është planifikuar shlyerja e të gjitha borxheve të vjetra në këtë medium. Ai paralajmëroi se borxhet e shkaktuara në RTK me produksionet e jashtme do t'i adresojnë në institucionet e drejtësisë. Ndërkaq që kryetari i komisionit Mërgim Lushtaku tha se është shqetësuese mospërfshirja e shlyerjes së borxheve nga RTK-ja. Sipas tij, mospërfshirja borxheve u mund të krijojë pasoja për RTK nga procesi përmbarësor. Ndërrojmë temë të informacionit, deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Fatmir Humolli edhe sot po dëshmon në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë në gjykimin për krime lufte ndaj Salim Mustafës. Ai ka thënë se si deputet ka bërë përpjekje që ta anuloj gjykatën speciale, por që nuk ka gjetur përkraje. Tutje theksoj se është skeptik se kjo gjykatë mund të japë gjykime të drejta dhe se këtë skepticizëm po ja fuqizon mënyra se si po pyetet. Humolli është dëshmitari i fundit i thirrur nga prokuroria në këtë gjykim, ndërkaq akt akuza ndaj Mustafës është konfirmuar më 12 qershor 2020.
Një tjetër seancë në gjykatën speciale do të mbahet premtën më 4 shkurt. Konferenca e radhës pritet të zhvillohet në procesin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakup Krasniqit. Aty pritet të diskutohet nxjerrja e materialeve, çështja e përkthimeve, si dhe hetimet e mbrojtjes dhe të prokurorisë. Nisja e gjykimit duket ende larg, pasi përveç vonesave në nxjerrjen e materialeve, mbrojtja ka kërkuar kohë të mjaftueshme për hetime. 4 ish krerët e UÇK-s po mbahen në paraburgim nga nëntori vitit 2020. Do flasim tani për pandemin, 236 pacient janë në trajtim mjekësor nga COVID-19 në shërbimin spitalor, klinik dhe universitar të Kosovës, prej tyre 152 pacient me oksigenoterapi, ndërsa në mjekimin intensiv 12 pacient. Në Kosovë janë 32.906 raste aktive me koronavirus dhe më së shumti raste ka në komunën e Prishtinës. Ministria e Shëndetësisë u ka bërë thirrje qytetarëve që sa më parë të vaksinohen kundër COVID-19. Sipas ministrisë, vaksinat ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve të rënda dhe vdekjes dhe se kjo mbetet mënyra më praktike dhe më efektive për t'u ballafaquar edhe më tej me pandeminë. Kur jemi të vaksinimi, do të lidhemi tani drejt për drejt me shefin e qandrës e vaksinimit në Pejt, Dugagjin Saqiun. Përshëndetje, zoti Saqiu, nëse po dëgjomi. Përshëndetje. Atëherë, si është duke shkuar procesi vaksinimit në komunën e Pejt dhe ja ka filluar që të marrin dozën e tretë njerëzit në përgjithësi? Procesi vaksinimit në komunën e Pejt prej fillimit, pra me 2 prill si kemi filluar, deri me tani ka shkuar shumë mirë dhe prej datës 9/10 ka filluar dhe administrimi dozës 3 apo dozës shtesë. Dhe prej asaj dite deri me sot janë vaksinuar me dozën e 3 5338 persona. Zoti Saqiu, a shini se ka rritje të interesimit për vaksinim, tani pasi e shojmë që edhe rastet me Omikron ka një rritje jashtëzakonisht të madhe? Po, sidomos muajin e fundit, pra dhe muajt janar, kemi një interesim të shtuar për vaksinim, sidomos me dozën e tretë, mirë po kemi, që është interesante, edhe mjaft persona me dozën e parë, që kanë hezituar deri tani të vaksinohen, ata kanë mësyrë drejtë që andrës sonë dhe këtë muaj kemi pas një gati tre fishim të qytetarëve të vaksinuar nga muaj 10, kur kishte një ramje pak të interesimit për vaksinim. Zoti Saqiu, ndërkaq, a keni ndonjë statistikë apo numër të personave të cilët deri më tani kanë marrë dozat e dyta të vaksinës, do të që janë plotësisht të vaksinuar? Po, gjithsej në komunën e Pejt prej fillimit, pra në këtë proces, janë vaksinuar mbi 100.000, konkretisht 100.500 persona, prej të në pra rrëth 5.400 janë me dozën e tretë, dikur rrëth 60-70% të populatës e komunës e Pejt, në pasi rrëth 90-10.000 janë gjithsej të registruar, janë të vaksinuar me dozë parë dhe dytë. Pra, dje se një pjesë deri në moshën 12-vjeçare, 20% nuk vaksinohen me këtë vaksin, mirë po, kohën e fundit kemi shtim edhe... Si duket, kemi disa probleme teknike, gjithsesi na e falenderojmë zotin Saqiu për intervistën të cilën e patëm. Ndërkaq, Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi ka takuar sot ambasadorën e Maqedonisë Veriut Shpresa Jusufi. Nga Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se në këtë takim, Ministri Latifi ka njoftuar ambasadorën Jusufi për situatën epidemiologjike në Kosovë, ecurinë e vaksinimit dhe mënyrën se si institucionet e Kosovës po ballafaqohen me pandeminë COVID-19. Me këtë rast, Latifi njoftoi ambasadorën se nesër do të bëhet shqyrtimi masave kundër COVID-19 dhe të gjitha shtetet fqinje do të njoftohen në kohë për to. Ambasadorja Jusufi njoftoi ministrin Latifi se së shpejti ministri i Rishëndetësisë së Maqedonisë do ta vizitoj Kosovën.
Parlamenti Malazez do të mblidhet sot në një seancë të jashtëzakonshme për të vendosur rreth shkarkimit të Dritan Abazovicit. Kryeministri i Malit të Zi Zdravko Krivo Kapiç ka kërkuar zyrtarisht shkarkimin e zëvendës kryeministrit Abazovic. Kërkesa për shkarkim nga detyrat e aleatit të koalicionit qeverisës vjen në një kohë kur Abazovic ka nisur procedurat për të ndërmarrë mocion mosbesimi ndaj qeverisë. Më katër shkurt, parlamenti do të vendosë nëse do të rrëzohet kryeministri ose do të hapet rruga që vendi të shkojë në zgjedhje të reja. Parlamenti i Malit të Zi përbohet nga 81 deputet dhe majoranca qeverisës së bashkë me votat e Abazovicit arrin të formojë një shumicë të breshtë. Pritet që me formimin e një shumice të re, Abazovic të jetë kryeminist i një qeverie kalimtare që do ta përgatisë vendin për të shkuar në zgjedhje.